Nesër me fillim në orën 13:30 minuta në sheshin e Tetovës do të mbahet proteste lëvizjes anti-Bigjos. Kjo protest tashmë ka marrë përkrahje në opinionin e gjerë duke filluar nga bashkësit fetare deri tek komunat dhe personalitetet e ndryshme. Organizatorët ftojnë për pjesëmarrje më të madhe gjatë ditës së nesërme. Mesazhi jonë është shumë fisnik dhe shumë i sinqert. I ftojmë të gjithë qytetarët, i lusim qytetarët, nanat, prinderit, studentët, nxënësit, të gjithë të përshkangjiten kësaj kauze, kombëtare, mund ta them kështu, gjithë popullore, pasi kjo në interes të gjithë qytetarëve dhe gjithë popullatës shqiptare dhe maqedonë. Mbështetje kemi nga të gjithë organet kompetente që janë të kyçura në këtë problematikë, por edhe nga të gjithë organet jo kompetente që janë, si që është Muftinia e Tetovës, Komiteti Ortodoks dhe nga të gjithë komunat rurale që përfshihen në Pollok. Në ndërkohë kësaj proteste janë bashkangjitur edhe artistët, aktorët, këngëtarët, sportistët, të cilët japin mesazhe që kjo protestë përkrahet. Shif, mua më vjen shumë keq se duhet ne njerëzit e rëndom të dalim dhe të mbrojmë qytetarët të cilët po rrezikohen në çdo aspekt. Tani, për këtë punë që jemi nisë, po rrezikohen edhe në xhep. Ne të gjithë nesër duhet të dalim në protesta që të mbrojmë dinjitetin e qytetarit të rëndomt. Qytetari po rrezikohet. Po rrezikohet ekzistenca e tij. Po na i marrin të gjitha lekët, nesër do na i marrin edhe jetën. Ta mbrojmë jetën tonë. Të gjithë të dilni nesër në protesta. I ftojmë të gjithë qytetarët që nesër e premte në ora 13:30 në sheshin e Tetovës të protestojmë kundër një të keqe që i kanoset popullatës tonë. Me thirrjen që të dalën masovikisht njerëzit tanë, të rritë tanë, prindrit tanë, familjarët tanë në protesta nesër, fillimisht nuk duhet tek njerëzit kuptoj si një thirrje urrejtje ndaj atyre të cilët punojnë ose janë pjesë e këtyre kazinove ose lojrave të fatit të ndryshme. Por bëhet fjalë për të keqen e këtij vendi, të keqen e fëmijëve tanë, të keqen e ardhmërisë së këtij vendit, andaj ne duhet si qytetarë të këtij vendit të punojmë bashkarisht për një të ardhme më të mirë dhe të ngritim zërin kundër jo vetëm kazinove, po kundër çdo dukurie negative e cila paraqet probleme për fëmijët tanë në të ardhmen tanë. Do me thanë, kundër kazinove nuk jemi vetëm ne që thrasim njerëzit të dalën në protest, por kundër kazinove jam shumë i sigurt se janë vetë edhe ata të cilët janë pjesë e këtyre lojrave, për shkakun se ata nuk kërë se janë të gëzuar, ose se janë të kënaqur me punën që e bëjnë, por nga papunësia në këtë vend, nga problemet që i kanë në këtë vend, ata nuk kanë pas gjithje tjetër, janë ndodhur në atë vend, prandaj ata nuk duan që fëmijët e tyre të ndjekin të njëjtën rrugë. E mu për këtë qëllim, ne mundohemi që të jemi kundër çdo gjëje dhe ngritim zërin kundër çdo gjëje, me leje të Allahut Gjeleshanuhu, duke mos pas kundër askujt, asnjë gjë hiç, po thjesht për të mirën e këtij vendi dhe ardhmërinë e këtij vendi. Për ndryshe nesër në Tetov me fillim në orën 13:30 minuta, Lëvizja anti-Bigjos organizon protestën e radhës kundër kazinove dhe bastoreve që gjenden brenda qytetit të Tetovës, shumë pranë institucioneve arsimore dhe fetare, si dhe për të shprehur revoltën e tyre për mos përfilljen e kërkesës së kësaj lëvizje, që në ligjin e ri të lojrave të fatit, kazinot dhe bastoret të jenë 3 kilometra larg këtyre institucioneve.